Gërmimet arkeologjike në shtresat më të thella pranë forumit rrethor bizantin në Durrës kanë nxjerrë në dritë elemente të tjerë, të cilat dëshmojnë për vitalitetin e jetës së qytetit në shekullin e 2 dhe të 3 të erës sonë, por edhe faktin se një ngjarje tragjike ka detyruar braktisjen e të paktën kësaj zone të banuar nga njerëzit. Forumi rrethor, një objekt i zbuluar në fund të viteve 80 i përket periudhës bizantine, dhe arkeologët e kanë datuar atë në shekullin e 6 të erës sonë. Ende nuk është përcaktuar qartë se çfarë përfaqëson ky objekt dhe për këtë arsye emërtimi i tij si forum rrethor ka më tepër karakter përshkrues. Por ekspedita e tanishme ka për qëllim të zbulojë atë çfarë gjendet në shtresat poshtë forumit, një përpjekje kjo për të dokumentuar zhvillimin dhe vazhdimsinë e qytetit të Durrësit në shekuj. Që në fillim gërmimet nxorrën në dritë mure banesa të ndryshme, dëshmi kjo se zona banohej edhe më herët. Gjurmët e mureve i përkisnin civilizimit romak. Ndërkohë zbulimi i fundit tregon edhe praninë e njerëzve. Brenda mureve janë gjetur enë keramike, artikuj qelqi, bijuteri dhe zbukurime të tjera bronzi. Pikërisht këto zbulime dëshmojnë për vitalitetin e jetës së qytetit në kohën së cilës këto zbulime i përkasin. Por enë keramikës janë zbuluar përgjithsisht të thyera. Ndërkohë që së fundmi, një pjesë artikujve të qelqit janë gjetur pjesërisht të shkrira. Kjo ka bërë që arkeologët të arrijnë në konkluzionin se në këtë pjesë të qytetit të lashtë mund të ketë ndodhur një fatkeqësi. Ndoshta ka rënë një zjarr, që i ka detyruar njerëzit të braktisin shtëpi të cilat gjatë rënimit kanë zënë brenda orëndit, duke shkaktuar edhe thyrjen apo djegjen e tyre. Ekspedita e tanishme është fryt i bashkëpunimit mes Institutit të Arkeologjisë dhe Universitetit të Lyonit në Francë, ekspeditë kjo që financohet pjesërisht edhe nga Ministria e Jashtme e Francës. Qëllimi i saj është të hedhë dritë mbi mënyrën se si ka evoluar Durrësi ndër shekuj, e për këtë arsye, gërmimi është përqendruar pikërisht tek forumi rrethor, për të parë gjurmët më të hershme të civilizimit në shtresat poshtë tij.